Qa je duke bërë në orën 11.4 minuta në Top Channel ditë hëne? Një ditë para Prime. Manush, vetëm për ty i kanë nga gjithë aksionit që kemi në Big Brother, po bëjmë gati për një natë jashtëzakonshme që është në Sermrama, zuar festen. Se... Po fito mu se... Ale... Fest kanë to grupë, brezirë, jo në edhe. Që që po bëjmë ca përgatitje për Shën Valentin, që do i shikojnë nesër në Big Brother, dhe jetë një natë e mbushur plot me emocione, si ato netet kur fiton Vllaznia me Tiranën. Nuk ta kemi meragu dhe jemi të sigur. Lej Kraja ka edhe, ka tërdi mesajji partë, luta? Ja, partë? Për Tim Luizin. Tim Luizi, kurse këtu kemi ta stokën Tim Bledmane. Tërdi mesajji partë, Pamela. Ja. Jo Sharjet, vetëm mesajin e partë, jetë të sakës. Yes. Filoja me Sharjet dhe dhe shumë mesajt tjetë. Dërko, e kur ishte këtu. Kjo është momenti i dhuratës. Qa do thotë kjo dhuratë për Ed Grishën tani? Kjo është një dhuratë fantastike dhe shumë motivuese që vjen nga skuadra ime Vllaznia. Vjen nga kapiteni, një nga kapiteni më të mirë që ka pas Vllaznia, që është Gurisha, që u kam një respekt të jashtëzakonshëm dhe të veçantë, që është Gurisha bashkë me ekipin, bashkë me presidentin, bashkë me gjithë stafin që po e çon Vllaznin atje ku duhet, dhe ky është viti i Shkodrës. Vërtet, zakë. Ju jati dhe. Kjo është një shkodër për shumë arsye. E para një herë për Vllaznin që po lu spektakël. E dyta për atë mjeshtrin që kemi aty brenda, Luizi, se ai jo është jo pak të vit. Dhe për neve të Grisha që kemi shkodranin tonë. Kjo mirën gjithë gjërat. Çfarë mesazhi jep çunat Vllaznis me që jemi këtu live ti, se me Gurishën e dorimi çik më gjatë ti e Grisha. Gurishës dhe çunat Vllaznis jam një mesazh që ecin shumë me zemër, siç janë këta që vinë nga Veriu, siç vinë nga Shkodra, që mos ta lënë siç e lanë për ata viteve kampionatin gjys kur thanë që ne fituam pa i Rabil Bilit, kolegët e Jeminit, por të luftojnë deri në sekondën e fundit. Kjo do vozit punën. Po se ti je mësuar me taktikat atje brenda. Sepse këta kanë dy shprehje, kanë me kanë Shkodran tani i ban, por ashtu është shpreha tjetër që mos ty vetja në qef. Kështu që besoj që kjo shpreha e fundit ka qenë e shkuara, tani kemi shprehen që do jetë të ecim përpara. Ke pritën e gjithësi se ky do iki tani, ka hallet të mëre, ka rrotullat këtu. Bluzën e meriton se është një fancioni, por edhe thjesht ta ketë parasysh pak Luizin. Unë me Big Brother dhe Jemini në albitrim, s'kemi bërë kompromise, jemi profesioniste dhe ecim përpara. Kjo është e vërtetë se për dryshe dhe që këtu. Do këtë e për e të